Pak ditë pasi Gjermania kërkoi që Kosova të bëjë një hap të prekshëm në raport me asociacionin e komunave me shumicë serbe, të paktën ndërgimin e draft statusit të asociacionit në gjykatën kushtetuese për shqyrtim. Teksa në pikpyetje është antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në takim me disa deputet gjerman ka kërkuar mbështetjen e tyre edhe në hapin e fundit Kosovës drejt kësaj organizate ndërkombëtare. Krahas mirënjohjes dhe mbështetjes së deritanishme ndaj vendit ton, kryeministri Kurti i bëri thirrje deputetëve gjerman dhe qeverisë gjermane që të vazhdojnë të përkrajnë Kosovën dhe në hapin e fundit, mbi bazën e opinionit të raportueses Dora Bakojanis, votës historike në asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës më 16 prill, dhe regjistrit të kornizës ligjore të drejtave të njeriut, sundimit të ligjit dhe demokracisë në Kosovë, thuhet në komunikatën e lëshuar nga zyra e kryeministrit. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Zoran Roth kërkoi që Kosova të bëjë një hap të prekshëm në raport me asociacionin. Nuk do mend që çështja e asociacionit duhet të trajtohet nga qeveria e Kosovës, sa më shumë që ajo bën përpara në votimin pozitiv për në Këshillin e Evropës, aq më shumë do duhet të bindë qeveritë, që mbase janë skeptike për të votuar në favor të Kosovës. Potencoi ambasadori duke shtuar se ndërmarrja asnjë hapi në këtë drejtim nuk është një opsion i mirë. Ju duhet ta bëni atë dhe ajo që na duhet është një hap i prekshëm, jo zbatimi, por duhet ta dërgoni draft statusin te gjykata kushtetuese për shqyrtim, ka theksuar Rodi, i cili ka potencuar se sa më shumë që bëhet para takimit të Komitetit të Ministrave, aq më madhe është mundësia për një votim të suksesshëm. Ne më kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajmet që kanë fokus aktualitetin.